Nata e ndërimit të viteve në Sirral herë nuk ka shënuar asnjë viktim nga armët e zjarrit ose të plagosur nga aksidente dhe fishek zjarret. Në rrugët e kryeqytetit, në orët e vona të mbrëmjes ka qenë vetë drejtori i përgjithshëm i policisë Artan Diti dhe kryepolici i Tiranës Ardian Çipa. Plani masave pritet të vijojë edhe në ditët e para të muajit janar. Deri tash un jam tepër i kënaqur me shërbimet e policisë, po dhe me situatën e rendit dhe të qetësisë publike. Deri tash në këtë moment që un jam lidhur me sallën operative, nuk kemi asnjë ngjarje në të gjithë Republikën. Madje dhe shqetësimi që kishim për përdorimin e fishekzareve, mos kishim aksidente, derisa që nuk është njoftuar asnjë aksident. Plani masave përfshin disa ditë para festave dhe një deri në dy ditë mbas festave. Pra deri në datën 2 janar është parashikuar që shërbimet e policisë të jenë të përforcuara. Policia ka marrë gjitha masat, do të shërbim të përforcuar dhe gjithçka mendojmë dhe shpresojmë do të shkojë shumë mirë. Gjithë efektivat janë organizuar në shërbime për të monitoruar sigurinë rrugore, sigurinë e pronës tjetër të qytetarëve të Tiranës për të kaluar të natë pa probleme dhe pa incidente. Ndërkohë që në Roskovecë të Fierit, 20-vjeçari është gjetur i pajet nga familjarët. Ervin Panaori, nga Vidhishti, ka ndëruar jetë pas asfiksisë nga gazi lëshuar nga mangalli i qymyrit. Nga të dhënat paraprake të policisë, mësohet se Eriu ka lënë hapur mbajtësen e prushit të qymyrit për të ngrohur ambientin. Përgjumja ka rezultuar fatale për 20-vjeçarin, pasi lëshimi i gazit të qymyrit të djegur i ka marrë jetën. Një tjetër i afër viktimës është asfiksuar, por pas ndërhyrjes në spitalin e Fierit, gjendja e tij është e qëndrueshme dhe nuk ka rrezik për jetë.